Në ditën ndër kombëtare të gruas, në sheshin qendror të qytetit Elbasanit, u mblodhën tjetra gra e vajza, drejtuese të institucioneve dhe përfaqësuese nga shoqëria civile, të cilat një zëri kërkuan respektimin e të drejtave të grave dhe kuadrit ligjor lidhur me mbrojtjen e tyre. Rreth 260 gra nga qarku i Elbasanit kanë denoncuar në polici vitin e shkuar, pasi ato janë dhunuar nga bashkëshortët dhe familjarët e tjerë meshkuj në familje. Në aspektin ligjor, gratë gëzojnë të gjithë të drejtat, por në aspektin praktik, si në aspektin e familjes, punës apo shoqërisë, shumë të tjera janë akoma pa arritur. Prandaj jemi këtu për t'i thënë burrave grave, të rinjve dhe të rejave, që le të respektojmë njëri tjetrin. Gjithçka fillon me respektin për njëri tjetrin. Ka shumë gjëra akoma për të bërë, edhe unë them që gjithçka fillon dhe bëhet së pari në familjet tona, apo bëjmë ne mjaftueshëm për nënën tonë, për motrën tonë, për vajzën tonë? Unë besoj që jo akoma. 8 mars i shoqëruar me një manifestim kundër dhunës në familje e kryesisht kundër dhunës ndaj grave. Sipas shoqatave të grave të cilat kanë protestuar sot në Durrës, dhuna brenda familjes është një nga problemet kryesore të shoqërisë shqiptare. Për fat të keq, qarku i Durrësit vazhdo të mbetet një nga qarqet me numrin më të lartë të dhunës e raportuar. Viti i shkuar pati shifra shumë të larta, 777 vepra dhune, nga të cilat 424 ishin urdhra të menjëherëshme mbrojtje. Ndërkohë që viti 2024 sërish regjistron shifra alarmante të raportimit të dhunës, përsa kohë që kemi 59 urdhra të menjëherëshme mbrojtje të lëshuar vetëm në 2 muajt e parë të këtij viti, të cilat padyshim ngren alarmin për dërgjësimin e komunitetit, për respektimin e të drejtës së jetës, për të vazhduar më tej edhe në garantimin e gjitha të drejtave të tjera. Vetëm gjatë vitit 2023, në drejtorin vendore të policisë Durrës, për bashkin Durrës janë regjistruar 722 vepra penale, kryesisht dhunë në familje, nga të cilat 424 janë me urdhra të menjëhershme mbrojtje.